Kryetari i Partisë Social Demokrate Tom Doshi është tërhequr nga gara për deputet, ndërkohë që në Shkodër dhe Tiranë ku ai kandidonte, vijon procesi i numërimit të votave. Përmes një letre drejtuar Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, kryesuesi i listave të PSD ka dhënë dorëheqjen e parevokueshme. Në letër shkruhet gjithashtu se Doshi i kërkon KQZ-s të bëjë zëvendësimin e tij si deputet, sipas parashikimeve të kodit zgjedhor. Partia Social Demokrate, sipas të dhënave zyrtare të deri më tanishme, ka marrë një numër të konsiderueshëm votash që mund të përkthehen në dy deputet. Pak orë pas dorëheqjes, përmes një statusi në rrjetet sociale, Doshi sqaroi se ka hequr dorë vetëm nga mandati, por jo nga Partia Social Demokrate apo angazhimi i tij politik. Ai shton se kjo vendimarrje erdhi që emri i tij të mos bëhet pengesë për të çuar në vend premtimet e dhëna. Unë nuk hynë në parlament, por partia jonë do tjetë aty, përfundon Tom Doshi postimin në profilin e ti në Facebook. Ndërsa në një komunikim të shkurtër për mediat, Doshi ka deklaruar se PSD synon dy mandate në Shkodër dhe dy në Tiran, dhe ka komentuar mbi mundësin për koalicione. Sa mandate synonit në Shkodër? Synonit si e keni fituar? Po në gjithë Shqipërinë, a keni një projekt se sa mund shkojnë PSD-ja? Menojme për dy mandate në Tiranë. Mandatet tuaja, që ishën favor në koalicion me Partinë Socialiste? Bani koalicion me Partinë Socialiste, jenë atë gaqë për bërë koalicion me Partinë Socialiste. Nëse keni një ftesë me Zoti Basha, do të pranoni një koalicion? Ky vendim për të tërhequr vjen në kohën kur ambasada amerikane në Tiranë ka kërkuar më herët që ai të mos përfshihej në listat zgjedhore. Pavarësisht këtyre thirrjeve, Tom Doshi u fut në garën e 25 prillit, ndërsa vendosi të largohet vetëm një ditë pasi shqiptarët shprehen vullnetin e tyre me votë.